sot është data 31 edhe është dita e fundit e 2023-shit. Ne këtë herë vendosëm që vitin e ri ta festojmë në lokal, është hera e parë në fakt dhe kemi ardhurish tek Flat, atje ku kaluam edhe pushimet e verës, sepse na pëlqeu shumë si hotel, locationi, staffi, por gjithashtu kishte edhe një ofertë shumë interesante, sonte këndon Aurela Gaçe dhe banda e saj, kështu që Nata premton shumë. Ja ku kemi dhe bebe Raelin, të cilën unë nuk e di se sa do mundem të mbaj, se zakonisht Rael filen rrethorës 7-8, ndërkoj që Darka shtrohet në 8:30, po kisha dëshirë që ta merja pak, kështu që do mundohem që sot të flejmë pak më vonë, të flejmë dikur e sërës 10, dhe të shpresojmë, por do të shikojmë se si do na shkoj dhe ku do na coj Nata. Rael nuk ka ndryshuar, vazhdon të kërkoj vëmendjen edhe e adhuron kamerën, ka shumë qef të dali. Zemre, mami. Kemi marrë edhe nënën. Sante, sepse normalisht ku mund të shkojmë pa nënën? Apo jo? Tani unë duhet të bëhem gati, duhet të bëj make-upin, të vishem, edhe... Hej! Hej! Jam, është të pa mundur, është të pa mundur. Është hera e parë në fakt që pas lindjes e vajzë, në fakt që edhe nga shtatë zania, duke qenë se ju e dini tashmë që kam qenë me regjim shumicën e shtatë zanis, nuk kemi dalë kur më darkën. Të hamë një darkë jashtë, të vishemi, kështu që me zipo presë dhe uroj që të knaqëm. Ky është fustani që do vesh sonte. Në më pëlqen shumë, më rinte mirë dhe nuk më tregon të dhe defektet e vogla. Me zidza normalisht si për vitin e ri. Kështu që imi të kryqet e ty me bibën, cila u zgjua e përpikt në orarin e saj dhe di rreth orës 8 nuk e zbritën poshtë sepse ishte goxha e lodhur dhe gjatë ditës nuk është e kishte fjetur shumë, kështu që e lash në dhomën nënën dhe fjeti top dhe një si priti të zgjuaj për mamin. Kërko që nuk e din që farë orë është mëngjesi, që neve të nga duhet të presim, e shala e se gjumi sërish pasi të ndroj dhe të ushej. Shë shumë. E mama, kësuar edhe juve, i uroj një vitë sa në të mbarë, plotë shëndet, plumë të ri, plotësime dëshirash, objektivash, edhe... Nuk e ti, qërë të themër më ditë, qërë të t'i rësti, qërë të t'i rësë njësit, qërë të t'i rësë. Që dua të bëj një përmbledhje të eksperiencës tonë për sa i përket natës së vitit të ri. Në paketë ishte e përfshirë darka e vitit të ri, dhoma dhe mëngjesi i ditës së nesërme.
Përsej përket shërbimit dhe stafit, si gjithmonë, on top, nuk kam asnjë lloj ankese, dhomës së gjitha, unë kam bërë dhe një review për fladë edhe më përpara. Menuja e mbrëmshme ishte fantastike, ushqimi ishte fantastik, nuk munda të filmoj çdo gjë, nuk e mora kamerën për shkak se... Një sekond, ju lutem. Atëherë, nuk e mora kamerën mbrëm, për shkak se normalisht kishte njerëz familjar. Nuk doja t'i vija ta në siklet, nuk doja të isha edhe vete në sikletosur duke filmuar, kështu që do fus klipe të vogla. Siç po thoja, menuja ishte fantastike dhe ishte e gatuar shumë mirë. Më ka pëlqyer çdo pjatë që kam ngrënë. Ishte një menu tjetër, nuk ishte ajo menuja tradicionale e vitit të ri, por gjithsesi ishte super shishme. E ftuar ishte Aurela Gaçe dhe besoj se nuk ka shumë për të thënë edhe këtu, sepse Aurela tashmë dihet, performanca ishte on top, atmosfera ishte on top, edhe çdo gjë shkoi më së miri. Raelin, si që thash, nuk e morëm, sepse ishte shumë e lodhur dhe e lam në dhomën nënën. Dhe fatmirësisht ka fjetur top, nuk është zhuar as nga zhurmat, as një gjë. Unë për vete prita që të vinte ora 12, të bënim gëzuar, të shikoja fishek zjarët, dhe më pas erdha në dhomë, sepse sigurisht do të qohesha sërish në orën 7 me Raelin dhe këtë gjë bëmë. Quam në 7, vazhduam rutinën tonë, mëngjesi fillon të në orën 10, dhe në orën 12, sigurisht është një mëngjesi vonë, sepse njerëzit e kanë mirë atë natë, nuk janë të gjithë si unë. Por neve shfrytëzuam edhe bëm një xhiro bregu ditit, në mënyrë që edhe vajzat të merrte pak ajër, pak jod, kështu që sa bëm xhiro neve, vajti ora 10, edhe hëngrëm mëngjesin i cili si gjithmonë ishte fantastik, vetë shërbim dhe kishte një shumë llojshmëri. Kështu që edhe kësaj eksperiencë unë do t'i vëj një notë 10. Ishte një vendim shumë i mirë që morëm, sidomos tani me bebe në vogël që normalisht nuk kisha dëshirë të gatuaja në shtëpi, të bëja rëmuj e të tjera, kështu që thash pse jo të kaloj një eksperiencë tjetër, sepse unë gjithmonë e kam bërë në shtëpi, më ka pëlqyer gjithmonë ajo atmosfera shtëpisë, atmosfera familjare, por që edhe kjo ishte një eksperiencë shumë interesante, të cilën unë e shijova edhe jemi shumë të kënaqura. Apo jo, Rael? Apo jo? Apo jo, mi mama? Kjo mu që vdes për punë, një të qikë kështu hotë, këqë në me, këqë në me. Oke, tani unë do bëjmë gati, do paketoj gjërat, dhe të shkojmë në shtëpi. Sot jemi të ftuar tek gjyshrit, edhe sërish nuk do jemi në shtëpi, sërish nuk do gatuar në shtëpi. Po, po, po. Erdhëm në zyrë sot, si dita e parë, edhe shikoj të sistemoj disa gjëra. Unë ende nuk kam përfunduar në fakt me mobilimin e zyrës time. Nuk e di t'ju atregoj apo jo, do t'ju atregoj pak, por që gjithsesi nuk është e përfunduar, kam ende mobilime për të bërë, por nuk jam e vendosur edhe nuk është se ja kam shumë a bërë, nëse do një mund më lini edhe në një ide. Ja, kjo është, momentalisht, dhe më dhe në ka që kam, ka një gjelurën dhe këto dritat dhe këto... Na falni shumë për zhurmat, por po bëhem punime. Dhe kam të kulturën, tavolinën e punës që kam pasur dhe tek studio në shtëpi, një personalizim me foto. Gjithmonë kam dashur që të kemi një tavolinë zyre ku të vendosë foton e familjes time, kështu që jo shumë lukur, ja dhe familja ime. Atje dhe të... Nuk besoj se do punoj që sot thjesht
Ta! Jeshtë erë në të marrë një të gjëra. Edhe... Nuk është se do bëjmë dhe një gjithë shumë interesante sot. Kështë që mendoj të mbyllë këtu, këtë vlog, e di që është i shkurtër, por shpresoj që në të ardhmen të bëjmë dhe një vlog më të gjatë. Tani... Hareni. Okej, do të thuash gëzuar një vitën parë, do t'i urosh ndjekës të mi? Gëzuar një vitën parë, një shëndetshëm për gjithë. Shumë faleminderit që na ndoqët, mos harroni të bëni like, subscribe për videot e radhës, gjithashtu follow në Instagram dhe TikTok-ën e Paçi. Paçi.